O, mashallah, mashallah, o baci Fazli. O, pluni zotit. Kqyr, kqyr. Si në Sahara e kena bo, krejt pluhun. Baci Fazli, kjo parcela me numër 5, Qyr gjashin ato në ne, qyr shtatshin për te. Tetë që qyr atje poshtë. Oh, oh, mashallah, vallaj po sharroj ka përjetë, qyr, qyr, qyr lumi qysh ka sharru. Oh, mashallah, mashallah. Po e një, qysh po bohet 20 kila. Jo 20, po 30 ka me bo si vjetë që tu. Qyr, qyr. Kurrë shalqirë s'u konë, gjithë një valë. Qyr e tjetra atje poshtë. Qyr parcela me numër 8 atje poshtë. Kjo me numër 6 dhe me numër 7 për ti. O, baba lugë, bra. Mo të kënaq shpirti, ja. Pluhën, pluhën. S'po ka nevoj me morë traktorat të mdhaj, me të vogjël jam tu punu. Pluhën. Dhe e fas mirë mirë të mi bo rena, ta drejt qiri. Që tu pak ma ka laku, po sha mi bo. Bononat janë nivel. Së më bëhet si për sharrojnë komt, ha? Kaj ti? Ti? Ej, o që to drejtuje, tjertë më si banë shtremë mo. Këto qysh ta lypë shko. Vënë haduraku. Qysh ma ki qefin, e? Që e baci gjem, krejt që to kam i mjellë ta shalqirë. Që këto, këto, ato, ato atje speca do ta mjellë, krejt kërtos ka sëmbork. Gjashtë hektarë me një ven, o, në atë Që e bënojnë ku e kom pru? Strujen, po, tonat mirat, po. Veç ishalla s'na e hup zoti munin.